Thoj atë fjalë. A thue ka thënë që të kesh ti mundësi për të sulmu? Gjitha Ta ka bërë si kështu, si dhuratë, si situatë që urdhro na e do tashi, ja ku e ke. Jo, sepse di që më tha mu, tha mu, tha ti tha, nuk e do, tha, ti tha që unë lartësohem. Si nuk e du, thash, unë të kam shpall fitus. Unë thashë për mu duhet ta fitosh ti. O, unë kam argumenta plot, se unë i maj me gjanat që them, o e disa. Ta thash është momenti që Ai thot që ti humb. Të bësh luftrat e tua. Po, nuk humbun. Pse do humbun? Dhe luftatën, unë nuk them që se quaj Selin luftatën, por jo kur, të ke parasysh ju kur hyni, hyni të dy. Ty ti, nuk ke nevojë për atë, ose kur ty ai, mos ndërhyj. Po ai kërkon vëmend, nuk e ke, a di kush është loja e Rogertit? Me pas vëmendjen nëpërmjet edhe Juelës. A më kupton? Pra, në qoftë se unë po të sulmoj ty, e bëj unë për argumentat e mi me historikun ton, këtu brenda, është Juela, do të futet automatikisht dhe ai. Kurse unë te debatet e atij nuk jam fut. Më fal, mos ma hiq vëmendjen, mos më merr më vëlla po pra, debatin tim, kam nevojë për të pas po debatin tim. Normal, moj vajzë, normal. Ti mbaj debatet e tua, kur ti momenti. Normal, e di sa kam majt gjithmonë. Në qoftë se ai është fut për vëmendjen. Nuk ke nevojë ti që të mbroj ai ose të futet ai jo. për të sulmet se edhe të Shëndriti, erdhi mu lëriti, tha mos i bëj ashtu. Edhe unë i thashë di si është puna o Shëndrit shko, thash se ky është tu të mbrojt tani. Hajde tani, po s'kam unë nuk, ai kujto do me, do me më kthy, do me më bo për vete, ku ta di unë? Nuk është ajo. Unë jam e vendosur në gjërat që marr përsipër. Si më ja humba këtë krehrin që më dhaje, si me, nuk e di.